E sta shojsh për Gostivajin. Gostivaji është vendi ku unë kam lind, jam zhvilluar dhe që e dua shumë. Për kohët e fundit kur e shoh në këtë gjendje, më kapën trishtimi dhe dëshpërimi se si e kanë lënë Gostivajin tonë. Kjo është shkolla fillore Ismail Qemali dhe këtu i kam bërë hapat e para si fëmijë, këtu e kam mësuar alfabetin dhe këtu e kam mësuar matematikën. Dhe kjo shkollë është përgjegjësia kryesore për zhvillimin tim në karrierë. Por çfarë realisht bëm ne me shkollat tona? Atë që s'duhej ta bënim kurrë. Ne i zgjodhëm profesorët dhe arsimtarët sipas përkatësisë partijake dhe politike, jo sipas kualifikimeve të tyre. Unë si kryetar i pavarur do zgjedh arsimtarët më të mirë që t'u japin dije fëmijëve tanë sepse ato janë e ardhmja jonë. Ky është vendi ku kam kaluar fëmijërinë time. Këtu kam luajtur futboll, më andej basketbol. Po për fatin keq tonin, ky vend është kthyer në parking, ndërsa sot kemi më tepër makina, kemi më pak hapësira ku të rinj takohen. Kur jem unë kryetar, do ndërtoj parkingje nëntoksore, që qendrat e qytetit dhe vendet si këto të jenë vende ku takohen njerëzit, jo makinat. Lumi i Vardar është damari i jetës së Gostivajit ton dikur të dashur. Po si shumë vende, edhe ky është lënë në arrest nga administrata e qytetit. Duhet t'ja rikthejmë jetën brigjeve tona dhe parqeve tona, sepse ky është vendi ku kalojnë kohë familjarët ton, bëjnë rekreacion qytetarët ton dhe luajnë sport fëmijët ton. 7, vetëm një javë, duan ta pastroj Gostivajin nga bërlloku dhe do ta mbajt pastër atë duke vendosur kosha bërlloku në çdo cep dhe duke i gjobitur të papërgjegjshmit ata që e ndotin qytetin ton bukur. Dhe pas 2 muajsh kjo do t'jetë zyra e jon. Kur qem kryetari i komunës, kjo do t'jetë zyra e juaj. Si kryetari i pavarur i Gostivajit, do t'ju përgjigjen vetëm juve, qytetarëve të Gostivajit, dhe do ta zëvendësoj politikën partijake me menaxhim profesional. Dhe së bashku do ndërtojmë një qytet ku ja vlen të jetojsh. Sepse ne, qytetarët e Gostivajit, nuk meritojmë më pak. Fol sot, se nesër është vonë.